drejtën më tonë ashtu po folin, nështë i po gaboj, shumë gabimet më dho ka në bunë start për hesop temë, për mendje teme. Në mësë pare, së deshtë me shkohën më hinë biseda, pa i gjithë ku jënë gjdukurit. Pa kërku falje, si kur këta më pasartë pi udhesa tunë, më orë pi qelit, jashtë të kësurë. Prin tunë, bëmgjyshi, kushëret, shkovë s'ka besë, si besohet shkovit. Shkovi e ka rujtë sakicën për më shokun më të ngu shqiptarin. E këta shkun më në herën besedime, evropiantë, amerikantë, që ta janë neve që në kanë coptu, në kanë doa. Që ta janë që i bujnë këtu pishone në monë botës, edhe sot në Ukrajinë, që ta janë të i bu, fuqit e mdojnë të bu. Këta është komo linë diqka, kur është bu e lufta dytë botnore, lufta e porë botnore u bu për Serbinë, për Greqinë, e për molin e zi me morë toka shqiptare. Pak kilometra lartë qendrës së qytetit të Obilisit gjendet fshati Sibac, fshat i cili gjendet në rrezë të malit të Qyçavicës. E në këtë fshat, kaq të veçantë, jeton edhe Milazim Kelmendi, tash 75 vite, e cili rrëfen për luhatjet që jeta i ka sjellë ndër vite. Jeta jo në kohën e vështirë, po me punë, me angazhim i kena dalën. Muj më thonën, të gjitha het i kena pas bia. Kena mjëllë dritë në ndryshme, kena mojtë baktin, dele, shtosë ndryshme, dhe i bulica kena posën. Edhe i kena mjëllën, kena mojtën për para, u rritëm një familje e madhe, dikun kur jë në ndonë, na jë në konë 53 antarë. Konë oda babgjyshit është ende halo, o konë këtë kulla që i kanë quqë, shpia ku kanë gatu, kanë pregaditën ushqimin që atje. Kanë mizalartë baba, kanë punu e token, kanë mjëllë grunë, misër, thekën, tërshonë. Rësisht kushtet të mira i pasi? Në të mira i kanë pasë kushtet, kush mui më thonë në rajinë si ka pasë ma mirë. Bashkësi familjare, 53 antari në konë, kër jë në doha në vitet 70. Edhe natën i kër u dajtëm, e mërëm se cili timonin në dorë, se cilë deshtë mu interesu për qëtë familje që i ka takue, gruja me thmi, motra, prendë, nëse u konën. Une baba më ka dekë, 75-ën me 27, shkurt 1975-ën, unë e pasaj mu ka deshtë mu interesu. Pa veti kjo pas kina? Se gabova 57-ën, një 75-ën, 57-ën këtë. Unë e i këmë pas 8 vjeqë atë ku. E man me babën hirë? Po, e maj men, minjerë mu ka mytë, minjerën si bëftës. Edhe një kushëri u mytë minjerën në hadë. Qysh kanë do drosti? Rosti o konë udhes në minjerë, i kanë qujtu në rudarë, edhe i ka pas punëtor të punue, po është një që po dënë mu shemë thëngjili me dhe, edhe aj për misiguru punëtor të i ka tërhek, vetë ka hi me veshgue. Po në atë moment i kanë shti dhe vërdrujt me majtë mas mu rëdzue thëngjili, ka kris druni, o e do dy cëpsh, e një cëp i ka rohe në kokë, atëherë s'ka pas kere, o deshtë treni i vogël që ka bajtë të nxillë për i si bufësit poshtë, ka qunë plemetin në vagonat të mëdhej transportus, me që ata e kanë qunë dhe atje, pe atyt me një kërë, me kualë në spital, dhe u shkua, ka dhonë jetë në brekë Prishtinës, si mas mizalarve që në konë prezent me ta. E manë men, babën? Babën e maj men, drejten mi thonën x raste, kër u pregadit ke më shku në punë, nona që e pregadit ke buken, teshat, edhe shkojke.
Po, baba o konën, pe krej vlazënë, pe gjash vlazënë o konë, një ndërma kuletën babgjyshi e ka dhonë me majtë me udhëhecë shpinë. Edhe u konën me trupi zoti, edhe u konën me pak i pregaditun me arsim, ku këtë në kitë lagje, i këshin pasë mësu një ko, pa u lindone, gratë dhe burat me shkru dhe me ledzue. Baba jam i këshin pasë mësu e gratë e mahalës, të bu njëhet, këtët njëhet tjetër burat, mi gja mësu me ledzu shkrim ledzim, mi gja dim. Baba jam alimi i ka mësu e gratë me shkru me ledzue, po na për fat atëherë shteti u konë, qëfare u konë, penzioni i ka jetë si mirë, so një rrugë, mu i më thonë një rrugë e gjysë e punëtorit, so një rrugë mesatare e ka në morë në penzionin. Po ndërko, unë e kryva shkollën fillore, vazhdova në bilet shkollën e mesme, edhe u punësova atëherë në 65-ën, Keku ka organizue me morë në zonësa të ri me shkollue edhe me aftësu për kuadra për Kekun. Dy paralele jenë akon maqineri, një akon elektrik. Edhe me njëherë se e kena krye shkollën, e mesme jenë aponësu në Kek. Ajo akon menqëri, kush e ka bu ato nuk di, po a i konë menqëri, sët po prenuën punëtorët në kekë ndryshëm, është elektricist, më kara rasti, jem taku me elektricist, me falikimim të larë që thëjnë, s'ka ditë me bojë instalim të shpisë, se e kanë prenu se elektricist, ka marë dikon diplomen, për djetë ko që shpi marën është. Ka pasë, sa e na konë bashë shumë harmonit madhe, gratë, kanë hongër bukë një, sofer, burat kanë hongër nëhod, një grue o konë ka gatu një ovë ditë. Një tjetër i kanë ndihmua saj, se 6 kënota e në konë. A nëna jeme o konë në bashi që i kanë thonë atëherë i kanë mjelë shtast, edhe një pej aty në grove i kanë imu nënës. Mirë po, punt e shpis që o deshtë si gru me pregadit buken, gjelnat, që o deshtë me pregadit, gratë kanë pregadit. Po të shumë të atë puni kanë bua dhe burat se në konë kalablak. Kanë mboj dru që mërë, kanë dodhë dimnit të në vete kumë përjetue dy, po stërma i kanë preje se kalablak. Po atëherë në atë ko, ka ra dhe burë në të matë mëdo, këtu ka ra burë aqe modhe, unë më kujtojt një rast kanë shkuë me blu me kualë, i kanë qitë thostë mi shpin të kualëve, se asë me sej, asë me kërë s'ke muqë, se konë bëra, mbi një meter. Pej që asoj shpis, atje vdeshtë me qelë me lëpata rrugën prej bëre. Ku jem na, momentalisht, aje shpija, ato në ton, të migjelarve, të babgjyshit, veni, kretë këtu u konë me kumla, me dardha, me molla, na këna pas denëshin gjesht, dardha, molla, kumla. 200 kg, nona jeme, umë kujtohet, pekmez i marejke në përdimen. Edhe pestil, ka 100-200 kg që i kanë pregadit me ato të dhevë të thëshin vekshat mëdhej, si kur në muze që piqojnë dë, që ashtu i kanë pasë. Po, një pasë ma shumë musafirë, po besej? Po, musafirët kanë ardhë misht e migjallarëve, apo doja jema, shokët babgjyshit, ne shokët migjallarëve, ka ardhë nëdë, gratë kanë përgatit buken, e kanë pru dhej nëdë, e kanë këthyje, diku shpej burra ka shku ka marru që pusi që këtë ku është, që këtë pus është i para luftës dytë botënore i hapun, kanë marru i atyre. Në vapat mëdhaja,
kanë ardhën, s'ka pas mjaft ujë. Tjera ka kanë ardhë dhe krejt lojë kanë morë qëtën që të bunohë. Edhe... Kështu që kanë pas një jetë lumë tërë se në konë bashkë, po edhe kur u dajtëm, tonë e kishin ka një drejtim pasunis të jetës, mirë po pak ma me vujtje se janë i sëmna më shkue në për shkolla, në për puna, për pora e në konë minjera, u konën si bëfës, e në minjerë këtu së konë lartë 2 km pe këtuhet, për tani fillojnë në hade, këtu u në bëllë, në 58-ën u mbyllë minjera këtu, në hade kanë zjerë pe minjeres, o konë një termocentral 2 megawatt e gjysë në palaj, mu më kujtojt që që shkëshë në shkollë, e bëshin me korpa, si nartonë që i kanë bëjtë atë zehen me atë korpat, ashtu edhe të ngjillin e bëshin. Për neve konë vështirë për shkollë, për shkak se shkolla fillore dhe 4 vjeç u konë si bëfës, 5-ën, 6-ën, 7-ën i këmë kryin minjerë në hadë ku asët Mirashi. Vitin e 8 e këmë kryje e në fajkë kënisë në Prishtinë. Më ka deshtë më banu në Prishtinë me kryje. Edhe gjatë shkollimit në Bileq këmë pasë banesë, këmë zonë banesë, kërë konë kohë e fështirë me burë, me shira, këmë bujtën banesë. Kështu që vujtje këna pasë, për një jetë lumë të re këna pasë. Pasë këtë njëherë po thonë që shumë a miru konë, ma shumë dashni ka pasë të sartë. Po, shumë në qito edhe në këtu, vishin pleqët të babgjyshi, jënë konë 4-5 pleqët lagjes, për i ka pasë edhe dy nipa. Vishin me, ata nipa kanë dodhë me mujë kanë nejtë nëdë. Unë është i bëjshë a i zmetë, se mu pak baba, në babgjyshi, ma kesh hatërin, se babi ka në thonë, si më pa dekë baba, më leke mu ma, nëd ma. Po kur vike një musafiri mirë, që ta më se hopë, se ke, unë më lezim, zimi babës, ullu në trapazan, atë ullu, më sluj, në digja. Po kur vike një, që fëllë ke si kur më lejmë zeka, shumë t'jenë në kuvend, i se ke dil jash, dil më bëjke. Une i më konë, një përvjetar, Femil Ladrovësit, Ramiz Ladrovësit, edhe një hoxës mikrofonin, a i hoxëa shumë mirë u shprejë. Tha, burra, tha, muë e po këmë qef me grohe, me nuse, me qika, më në gujuve në kuvend, na ke mas lufte, me një herë ki patëm qef, më po more mire, po kemë qef, edhe në për vete, këmë qef edhe juve, gjithë me po mirë. Mirë po, dhe sjele gabim, tha, milajimit ja boni, tha, që kur po del kjo, tha, dhe grun, po më dhëtë me hjek për televizorit. Kur po del, tha, milajimi me diskutu edhe. Teri sa të regëm për të shkuarën e ti, milazimi përmendi edhe procesin e martesës se si ka vijuar gjatë asaj kohë. Për martesë atëherë, s'ka në ditë gjo, vëlla ardhë, vëlla pelipën fillën në veni, edhe e kanë pruhe si qorët. Edhe pse e në kona ku hajën pak me ere, se dika ja kanë pas, se unë i më shkuë, këmë nejtë në Prishtinë banese, këmë... Sa vjeti ke pas kër je hek, këtojt me shku Prishtinë? Në të dhejetën jë më largua. Jo, jo, i martu, unë i më koni, këmë pasën 4,000, këmë pas kër i më shku në banese. E që ka shku procesi për martesën? Për martesë, na... Unë jem bagjanak me një migjë, o migja i shoqës teme e ka prue fjallën, vala po kem qef mja dhomen, këti djallit, edhe së më kanë vetë mu, heqë më kanë prue si qërët. Unë në atë kohë edhe së këmë deshtë, se këmë pas menu më shkue dika jashtë më shkollue, me bëhë diqka edhe më përnu, po edhe... Shka dhe lojmin që kanë zonë nëse për ty? Po, erdhe migja i saj, erdhe nëtë në qatu, na ishëm halobë ashkë, që i është ode kumë që atje, edhe
U desh tani mas një vjeti mu martu si këtë në herë. A mujte me po anusën të jasë dhe me ditë? Kur se këm po, deri atë natë kërë e martu. A kishe qef me ditë kërë shashtë? Po qështë këm po qef, unë se i këm martu e në përfratyne jem shku e këm hehes për obileqe në tonë, po u konën qashtu që vazhët pak anajtë matë mbyllëne, djelët edhe pse kanë altue, atëherë vajzat edhe në shkolla, shumë vënë janë isën më shkue. Pe i kësoj lagje këtu, veç motra jemi ka kry fakultetin e gjuhës. Femën tjetër, shpedia kone një që ka krye, edhe vajza jemi që ka krye. Tri tonë të është torpë, si për djelë, si për femna, vajza, që se gjojnë një gjuhët për bashkë, duhet me gjithë gjuhën, duhet... Nuk ka bur e gru, apo i ri e re, që si ndodhë një hen... pa u përlohë diçka, me fjallja, me nej qëtynja, diçka, po duhet mu kon tolerant, si vajza, si djali, edhe me gjithë një jetë, me jetu të ljumë tërë, se pa jetë ljumë tërë s'ka asjet vazhdushme, s'mon kryen familje të shënosh, për me kryu familje të shënosh, dohet me gjithë gjuhën e përbashkët, si burri, si gruja. Qështë e që jetën me shoshën tonë? Po i mire këna që se une e këm pasë nonën shumë punëtore, i këm pasë motrat, kështu që nuk këna pasë, nara s'ka dalë, na këna dalën e me motra këm dalën, më kanë një mu dikën se jëtë gjithere, me argat, i këm krye se këm punu edhe token, po edhe kërën e këm blenë vitin 78. Atëherë gratë më drejten më të thonë kanë jekun edhe gratë shumë se ëdeshtë gruja me pregaditë kaftjallin edhe njëna pëj grave o me të shpia me pregaditë cilën tjera të deshtë më shkue nara se për para të na. E kom fjallën ven malur ëdeshtë drithë natë me i kërë me drapën. Sikur grunin, sikur misrin me drapën edhe me i lidhë, me të buë, me i prugë tani të shpia. Unë e majmen si i ri, kanë fshi që aty me kualë grunin. Zdia ju kujtohet një hera, këni po në i fele më ndikon. Redi pa ka shalqyë. O konë e rretënë, më thonë një ari venë, edhe e ka posë një shtupës aty, që e ka lidhë kualtë, e kualtë u silëshin, e që ashtu me renë, ju grashin, e shtupëshin tani gratë e burrat, e ishin e largëshin kashtën, drithin e të bëshin një venë, po na babgjyshin atë kohë kishë pas bleja so maqine që e hedhshmë në venë. O përshë zotin drejtën më thonën, jenë halitë, si djelë, si femnat, jenë halitë, përshohin botën, bota ka njësë për para, na këna me të mrapa me të gjitha. Edhe për ata, po mendojnë më njëherë, me hecë për para, si me veshje, si me sielje, si me makina, si... Edhe mirë është, mu mundu t'i mundov, po mu supresh me familje, mu supresh me burë, mu supresh me thmi, mu supresh... A përsheu në përlezaj, për e këqyri televizorin Shqipëni, edhe të napo, edhe Shqipënia edhe ma shumë se të napo ndodhën të këqia. I vrojti për atë ditë, tri femna, aj tjetëri, këj tjetëri, ndodhi atje që u mëtë e pajaziti i këbale, u lirue, s'duhet më lirue. U konë u dënu për e burg tjeqëm, ato i din gjukata, na s'dim veç. Tash na si popull, u në ngarkona, pëse më lirue kër e bën fajnë dikush, dhe të merë që e ka meritue. Hajrin një poftë, djallë me pas, vlo me pas, e ke burg të keqen. Ndërsa po të regonde për të kaluaren në mendje i erdhe edhe një kujtimi hidhur, a i humbje së nënës gjatë periudës e luftës. Veç thësha, isha Allah i pështojmë
pse që u plagu nona, s'kem qa bëhem luft, po thesha t'i pështojmë thmin e këtina, edhe thmin e një kusherini që ish edhe aj, me gru me thmi, e i kena morë, kena hije një maden ku kanë zirë, guri thujnë ven që kanë zirë, e lisa aty, e në rojtë të lisa, kanë granatu shumë. Dy orë kanë anejtë aty. Pas dy orëve në olë granatimi, jena dolë, i këmë thonë këtina, këti i pështaj traktori atë temin e preshen, i këmë thonë shkëni rrugës malit, edhe dilë në altë atje, na i bim një falukshtoje, dolëm të akumi aty në altë, pritë në asë të presë. Kër jena nisë, në kanë diktue, në kanë gjuë, pas për fatë se kanë rrugë mo, nëna jeme edhe nëna e këti plakë, dy plakat, nëna 75 vjeqare në traktor, edhe shoqja e këti me një bebë në traktor. E kërë në dolë në altë, kanadesh më shkue te Les Gradica mjeku që u përshkatuve, që u vra. Se gruja e këti kusherinit dojë atë lecin. E ajo po thotë përshkujmë te leci, mirë po granatojshin bëtën rrugës ka, e kishëm na rrugën. E kanë granatue, jena hitë e poshtë, kanë shku ka guri plakës. Kërë në shkuë për të guri plakës, kanë adeshtë më shku për, për gradis një fshatë ku konë në mjeku, leci, o dollë një gruë, kur se arrej me tesha dimia që thujmë na, të ngo dothë, o ku po shkoni, o s'bën më shkuna tonë, se qërë krejt jeni, kjen hien një farpëroni, o është granatim i madhë. Godë danës dë vrëshefës, atëherë në këthy na, jena shkue në Slatin, Slatin e këmë po skerën tema të, të një shok, edhe nënën teme, s'leshin policia, ushtria më dollë në tonë, kërkonin, më shku për Prishtinë. Atëherë kanë orë dy vetë me morë një hall dy vetë në Slatin me qunë dializë, e ky kusherini i ka njoftë ata dy, nona o hypë në atë kerë, e kanë quë në Prishtinë një jeta një ambulantë private është në Bregdjelit. Edhe une jena pregadit në kerë, kur i kum po që jenë largu pak policia për kryqit rrugës Latin, i kum gra kerit, i më shkue në Prishtin, kur i më shku në Prishtin, djali, djelë të mija e voglë të mit, jenë konë Prishtin, i ka thirë mjeku. Mjeku e ka pytë nënën teme, hola aki dikon në Prishtin, thëtë po i këm nipat, i kem banesën. A ka, keni telefon, thëtë po. Thot, ama numërin e telefon të të valojë, nëse di numërin, që që ka emnin e ka thirë postën, që shumë ka thonë mjeko. E ka thirë postën, posta ja ka thonë numërin, e ka thirë djallin, djalli, ti ka thonë e ki gjyshen të plagost të one këtu njeta në Bregdjelit. Djalli i ri, 17 vjeqar, ka shku të një hall në madhë ma gjerëve aty, ajo me djalli, një djali migjes ka qëllu aty, kanë shku me një herë, kryqi i kësh zviceran, se mjeku ka thonë zgudzani, zbën ju me qu se ju morin, se përthojnë është i redentiste. Edhe kryqi i kësh, e kanë thirë kryqin i kësh, u konë gërmija tje të bazeni e kësh posë atë selin, orë kryqi i kësh zviceran e ka morë e ka qu në spital. Kur më shku unë, më kanë tregu rastin që tash është në spital, unë me njëherë më shku në spital, e kumë kërkue, e kumë gjithë ku është, në të rëkallënën, motrat shqiptare, edhe një mjekë që i shkonë aty, së më kanë lonë më hije. Nuk banë qëri, tha, dy policë ku kite dere e soj, është jenë të erujtë. Një shukri hoxha, mjekë, drejtëri reportit të Rëkallnës, o dollë, më ka thonë largovë se kanë më të morë me një herë edhe mos të këthejnë kërë mu. Unë e tha për nënën tone, jëmë përlo me drejtërin sërbë,
tha iridentiste. Kur ploka 75 vjeçore i dërën iridentiste. Atëre motra medicinale i kum thon shko pytne ça don mi ble dhe tregoni që djalit ka ardh mirë është, edhe nipat e krejt i gjen në banesë. Më kanë thonë diçka, kumë dalë, kumë ble, ja funqu motra medicinale, janë dalë poshtë e kanë marrë, musë më kanë lanë më shkue. Nesërët, kërë kumë shkue, kanë thonë, po dohet gjak më dhonë 5 vetë. Kumë shkue, e në breg djelit, një kafet, një kusherinit, të avdurit, aty avduri, kusherini, edhe një doni pa i kemë si bëfës. Vebisa Diku, 20 shevu, edhe një amgija mjeku, jenë që 5 vetë, i nërë më dhonë gjak e në shku në spital. Qa ardhija, qa i mjeku, ka pos njëfë shumë aty në të e gjaku të hije, ka thonë ju, mos je ka pru kryqi i kush, kryqi i kuq e siguron gjokun, për ta s'ka nevoj, ju këthe nëse pju ndodhë diqka. Në qatë moment, kër i na këthy na, i më shkune të banesa, u më ka thirën një kushere balapaj i vërnica, i reznikut, ka thonë Milaz, 40.000 vetje në të buhe në reznik. Sa po munë, krejt, grate, burat të gatue, thët, ka më bo mazise Srebrenic këtë. Unë e më shku më njëherë të qaj kusherini, të Avdurahimi. Sa dësht, a i kërë i këtina i qpune ka... Ja, ujtje me folje me nonën, me po... Në spital ju, o, ka orë një nepi ju një, me dëtesha si të pilatëve, a i Mitrovicës, një Ismail Zhelivoda, edhe ka hi aji, ka orë për nonën, ka hi të nonën, ka bisedu, i ka thonë që në milozje të gjomat poshtë, po nuk bënë më orë se që policia me herë morën. Su më kalonë, edhe aji më imre, në? Mirë po për atë rastin që jënë të buë atje, i zetë që e ju ka thirën, këtat, o konë shpia Amerikone, i Laz Kurteshin, e Ilaz Kurteshi ka thirë shpinë Amerikone, Sadako Gata orë që a ditë në Prishtinë, edhe ka informuë Sadako Gatën që jënë të bushë shumë. Sadako Gata o shku atje, i ka pështu popullatën e në Reznik. Sadako Gata, kër orë pëj atjetë, mu që më kanë thonë motrat medicinale, sët jënë të punu, më kanë thonë në orë, orë të në najote, në spital e ka ponë në nëntonë. Sadako Gata u konë spital të nona jeme e ka po për hertë por që pi thëmë një televizioni këtë rast. A mu më kanë thonë se unë si kom po televizionin, motrat medicinale aty shqiptare që kanë punue, kanë treguë, sa atëhere ka met një numër i vogël i motrave edhe i mjekve, shumë i rallë se shqiptarët mjekë e motra medicinale gjithë jenë kanë largu pe i spitalit. Madja i thëtë se ka malë për kohën e kaluar, po ashtu përmendë edhe pamundësin e ndryshimit të gjendjes në të kaluarën. Pe i kohës të kalu me mërë malë që na, si tri, si kana pas mundësit, si s'kana mujton, ma heret me bua diçka për mu shliru nga okupatori. Se gjithë herë jena konë në presione, gjithë herë mu më kanë morë policia, më kanë re, më kanë mojtë në burg, e din njeri o gjallë që më kanë morë. Më kanë re, më kanë lypën dokumenta, më kanë lypsene. Unë kisha posë dëshirë për si banor i këti fshati, unë e kam vend lindje këtu, dëshirat e mija janë që më hecë për para si komun e Obiliqit edhe komunat tjera e tërë Kosova, po dëshira për neve personalisht me pas qasjen matë mirë në rrugë
me pas në komunikacion. Na për momentin nuk kem ujt pishëm si lagje, e vetë një lagje jem në komunë të Biliqit pa ujtjels. Na marëm ujnë në Bileq, në Prishtin, ka mujnë në për kroje të ndryshme, ujt s'kem. Na ujt e këna pas 8 pusa apo bunare i kemi Vllaznillaku këtë, 6000 gjallart, që këna qelë, janë mujnë më shkumi po, ata pusa uj spihet. Unë e kam t'i bje dokumentat nalt, Instituti i Shëndetësisë Kombëtare ka ardhë që të, ka e kumpru pe Prishtine, kanë marrë analizat e ujtë, unë kanë përbe, por zotin bacë për 100 vjetë që t'uj s'bën me pije. E ka helmos me minim ajnë malin atje që ka minue për gurthys. E tash, na kena met mshiren e të kërku një hesh, kësh si interesuhet, këtu edhe fati, tash disa banorjen largu ka pak. Dëshira jeme të drejtohemi Kosovës që shumë mira, ma mirë me të rritë e të reja, të hesmi për para, sim në shkollë, në punësim, por numër një dhe të është ushtria. Në ushtri jemi për ushtri jemi pak, shtetet për rreth, po armatosën, tonë 100 milion që janë për ushtrin mu armatosë, kur gjë heq, po apet ma mirë pak se heq, na pështon NATO. NATO, kur ti vjen zori, edhe NATO-s mund më nalon lëqë edhe NATO. Na që s'jem na vetë, që s'jem vetë, si qelë, me mbrojt kufit tonë, mesaj kisha pos dëshirë që ku të shkani me kalu mirë, me u bo mirë, me për cilën, me të mira, mu deshtë popullata me zveti, me respektu njoni tjetërën. Nuk ka feja ju në Shqiptaria, s'ka misliman, krishten, ortodoks, dhe shumë tjera feja që janë. Natër shqiptarët është feja ju në Shqiptaria. Zdo të kem përqarje, zdo të kem dasi, na po bashkim, zdo herë.